Është një ajet i surës Tekwir, është një pjesë e një ajetit ku pyet ku po shkoni, fe ejnë të të hebun. Dhe më thanë, kur ndalohesh, ndalohesh edhe, mendon, dhe më pse jeton, pse kemi ardhë në tokë, dhe thu, ka një kryus që mu më ka kryu dhe më ka si në tokë, ta dhuroj atë. Edhe në gjitha mënyrat e jetesës time tani, unë do vendosi ta dhuroj, në se cilin hapë, në se cilin vepër që unë bëj, do e bëj për hirtë ati. Edhe kjo është edhe arsyeja kryesore, edhe më thanë, e vendosis mbulesës që kjo është një adhurim ndaj atij që më ka kriju. Pastaj edhe kur para se ta vendosja shambin ka ardhur si inspirim, alhamdulillah, se pas vështirësis vjen lehtësimi, fein e malusri jusra.